Do ta shpërblej. Prit vi shpak të kalëzë diçka. Ma bërë në bërë që shik. Ua, jep të jik. O shik. Ua, jep të jik e në ti. O shik, ma bërë jep të jik që të e në pike dhe s'ka mo kush që më notë ki muë. Prit vi një sekund për të Ua, spikoj nuk një muj me sen. më notë s'ki me mi posujt sa tjetë bëta, më reve. Qa? Qysh pse? Unë të këm qunë shkel, ti e orë në hotel, të i ne që tu. S'ki me po, jem të shku për Kosovën. Unë jem të shku për Kosovën. Vish një sekund për zotin. Unë nuk lojnë në mua. O vish një sekund. Unë s'lojnë në mua. Spikoj për të vish një sen. Unë s'ka më shta me spjegu e O mua. qysh me të vish një sen, që më se ka dove. Unë nuk i gjam spjegu e ti mua. Unë e marrë të në hotel. Unë nuk është e për tjeta që është që më kësine. Pasha zotin. Ti me ka po mu këtaje, unë e ka me ta të këri dyre. Që të shpekoj njerë? Unë nuk kam të me spjekue. Unë nuk kam të me spjekue. Unë jem të i shkallë, se unë kam qërë të të. Unë jem të të hotelit. Është konvikt, apo këpëtan? Unë e s'pëtima kish me fol me ty. Vishtis, ku me jetë më rrën? Vish një sekund. Nuk ka që se këtë, po dalë po dhe me mboti mua. Unë të kam qënë shkel, vi këtë gjonë kanë vi këtyje. Pa e di bre që më ke qënë shkollë. është me vërtet, për kjo s'është konvikt. Qka është ke? Kjo është, a di në studentët që i kena ka 5, që mësojna mirë, i kena të me thënë, këto otili që është me 5 ylla, i na që mësojna mirë na kanë pru këto. Ata që i kanë ngeli, kanë që në hotel me 2 ylla. Apo dollë për dhe me mboti mua. Jo. Unë e për një me jëmë plak, po unë e më t'i runa, oj ti qi. Se i kanë kalu më t'i këto. E di. Po, gjema që tu i shok të shkëllë, s'ti mu t'atakojën. I shok të hajtë mërë të tëma. Prit vish pak. Ha? Këshyri, po s'jon mërë nashta këtë vish për këshyri ajo në. Këshyri, gjonë ma i shok të shkëllë. Prit vish pak. A je ti këtu? Po. Ha! Si, Qëri qa bukur. Ti gishti, kur e shtyt 2 herë, e zmadha foton. Po. Qire? A do me ti zmadhu? O, gishti magjik, gishti magjik. O, dreq. Gishti magjik, qire, kop gishtin magjik. Pa? Edhe Jo, e zmadhen këto, preke. Qire. Qiko, po e shtype 2 herë dhe e zvoglon. Qka kuke shejtanti, qire. E prek, këto e bësh për foto, këto është për video. Qire, shovi. O televizor, Jo, bre, telefon është. Po si? Po ti lëna bere, hatë mos në shurë dhe dëlqanena, se unë e kom halë matë matë. O, Gjaj, ku e më Gjaj? A ma merë mu, mundim të noqi, unë të maj me më ty, shkil! O, lëna ra, hatë o burë, shka hamomi dhe ka na përzjesht. Televizor, o, Gjaji, kja e më Gjaji? Jep, jemi re. O, Gjaji, shiko, hama pëse këte është e ulem atje? Lene. Kuj je? Do më thonë, a donë ti këte, mje pa tatin. O, jo se se në zvynë punë pasha zote se ka maru punë më të këj jemi. Jo, a për dënë temin? Jo, se jena meshkuj të shqipo letë, që të du më u du këte, Allah, u du atë, po deshi Gjaji të shofi televizor. O, e këma 2 vjetër, unë e ti e ki materije. Unë e këma 2 vjetër, ti e ki materije. O, Gjaji, si qa gishti kam o Gjaji? Qiri. Me gishte. A një mere të që telefon? Po, ta një e jap të tondin këti, ani? Ani, po e marje. Qësa bukur. A bëdë të tonë, mere këtë. Që mere këtë. Mere, është me i vjetër për s'ka gajle. A pishe si buni me telefon shumë bukur? Ata kënë një kongë. Telefoni kur cingron, lajmërohesh nuk beson, më ka ardhë një SMS, ja të vare, ja të të vdes. Qa bukur? A knoni jo të dyja? Jo, vetëm kjo këne. Po, a s'knoni të dyja? E një gjo. A munesh me i knu ca qunave që i kam shoke? Po më rethëre? Jo, prit se i kam këtu me vete. Ku më re? Se unë kam një qip. Kur kam qenë burg, më kanë futi qip tu. Të? Dhe janë ata që i përgjojnë, i kam shoka ata. Da, me ata flasë që ditën. Edhe, po a shumë mi knu këtu, që t'ni gjojnë ata. Po, prit i sekund t'i flasë se nështë dhe në gjumë. Kajt. Ua quna! Ua quna! Ja, se dridhem kur në flasin, Qështë? një gjo se do ju kënoj kjo goca për ju kom përshnet me i kongë.
Ajde pra quna, një gjoj! Telefoni kur qingron, lajmërohem nuk besoj, măcar jeme jotja praptatu. Qa bo me isho... Qa kije, vëre, qa kije? Po kërcejnë quna të vazë, që të bëjmë? E, Gjaxhi, po e morëm këte. Shkyll! Hajtë, shkyll, hajtë ma mirë, shkën shkyll ti. Shkyll! Ashtë zete se në ljodhi. Ka dole ti muë. Bjema ti dikon që me të besu unë e ti që je ka shkën shkollë. Bjere dikon. Po jenë shku në ekskurzion e Elbasan. Po, nështë ta jenë shku shëpengës e diçka ku e di unë e të sërin të nditën. Unë e rikë të nditën mësoj, bëj yoga, alla turka, dirin 5 mëngjesit mësoj në ka njëherë shumë dhëmë. E kush jam ka bon juve këtë? Po neve këto nga ka bërë shteti shqiptari cili u formua në vitin 1912 edhe me flamur shqiptar, po edhe ata e kanë caktu kështu një fond shumë të madh për neve studentave me pare, po na ka dhënë bursë marrë këtë dhe me mësu. E, halal i këf Shqipnis, bravo i këf Shqipnis. Bravo se kësëv studenta të i dek unë janë, s'më ka nga s'ka me hongër, halal i këf Shqipnis. Shka s'ka bon për njeve valoj Shqipnia, ndash nga ka një mu, ne ka dhonë armet me e bo luften, ndash nga ka shlirohe, ndash nga e ka bo tunelin me ardë mullon deti. Që pa qupa? U halal i këf. Mulla që pa qupa? U baba bre halal qika jeme se të rova qovë bigore hak por sëtet. Baba halal por sëtet se unë përmenoj si në Kosovë, veç ata më falem por sëtet si Pa s'ka lidhje, veç tjetër herë du të keni juve besim të neve. Besim, që stet me pas besim. T'ka bo selam besimi. Ke bëjt fële besimja? Po vallohi, ta bo një selam bari fjetës kur të shenat. Për dime, pa s'ka lidhje me resaj kështë e unë e diçka shumë interesant. Jëm thane, pafsh marifete, tha po një selam shumë, fakt në ka morë molli, tha për ta. Pashe si edhe u rrit vera, unë u boj madhë. Për ime? Po halo lyp për unë. Sho i bukur mërë është Po valloj. E një dhe shumë mirë. Jo s'ki qka me bojë? Jo s'ki qka me bojë. A njështë të këtë e ka një parangazhime ati me njështë të që thotë se nuk e që është një. Ma njërë pa që to heq, këme morë. Qa? Qka kje? Kujtova se ishtë monument. Ua, sa burë. Kushe kë? Si, kjo është... Po! Kjo është një shok i klasës tem, po si folje se mi ka kopju detyrat. A po, kopjat, po qësh je? A e mirë? Qka po bën? Unë e jam boba i marifete si Kosovës. Qësh jete? A e mirë? Do you speak English? Qka tha? Po thot marifetja shumë zonë se mirë lodhët shumë mësën, a ditë shumë lodhët ajo në këtë mësim. Jo, nuk tha shumë. Qysh, që po thot? Jeni shqiptar, në Kosova. Po qysh ja? Sa më përqenë në ritmi juaj popullor rap. Edhe unë kam kryuar ritmin tonë shqiptar trap. Talavar, rock, andande, a piacere. Nuk këndohet edhe në përkëndët kosovare. Për shumë, shko, t'i gjohë. Kish pas ratha, ora nën, rok të shpis janë quë e tanë, e tanë të hanë, tanë të apin, e vetë gjelosha kanë rëmhin. Kish pas tretum dhe legelin, kish pas lënë të hanë bunë qenin. Nis gjelosha me t'ja fut, e po t'i ngrihet në kam shput. Heo bre, me tu. A ki temperatura? Ka dalë bre herë, ka dalë që s'po marrë vesh. Ma mirë, sot. Qka je kam pështellon ti muaj? Po shem të pështjellu bre? Po të pështjellu je, po qysh, unë atë kam qu për diplomaci ty. Po. Pa një qysh kë ka ky për diplomaci, shka është kjo muzikologjia, shka është? Si ata po dolt në akademi të ortëm, shka është kë? Jo bre, po thët, mbylle gojën e mos falë shumë se na shkakton një incident diplomatik. Po. Qka tha? Kësh. Qaj thektina? Jo, kë për thot, Edi Rama ka shkaktu incident diplomatik se ka bu me Vučićin muhabet edhe i ka thënë më bu Kosova me Shqipnin bashk edhe ki Vučići ki të tranu ki që s'po mënët më kur gjë me bu. Qështë të thea? Jo, nuk së... Për shka për thu? S'tash asgjë. Po bra!
Qysh, mos fal kërgjon. Po mirë ka thonë e dira. Normal, si duhet mu bashku Kosova me Shqipërinë. Po na jena një këmbë, na jena shqiptar, na kena një abetare, na jena një flamur, na jena një Skanderbeg. Jo, i kena 3 Skanderbega, një kena Prishtinë, një Shkop, një në këto në Shqipëri. Halali këp, qashtor, na kena një Saboletin, na kena një Ismail Qemal. Jusufin e keni parë? O ty halal këft. Normal që kë ke patriot, halal këft është edhe Jusuf Gervolla, Bardosh Gervolla, edhe Haqizi. Bravo të këft. Halal flumt. Zojmë në unë që njojtëm. Edhe për mu fërt, knësikër. I ka do më për parës nga të I janë edhe Sabri Fezullahu. Po, bilbilat e mushtishtit, po. Edhe është gjoka, është cona, i krekën tore. Është edhe Sabri Fezullahu, Ermali Fezullahu. Për tonë jënë që ata tëtjen, krejtër shqiptar ata. Normal që janë. Hej, a shkojna të deti, pina ka një kafe, të qasë një kafe. Po më re qika jama, hajde shkojna. Hajde shkojna, vishti me se ba më nërëfës me qikën tënde. Hajde qikë nërëfës, në heqë më stahnin. Të hëkë